Ta Po, do shohim me pak. Po. E, kam krijuar edhe janë Na i tregon pak, po, na i tregon pak cilat zona janë këto apo çfarë mund të shijojmë nga libri? Mundet me u tregua krejt. Fillojnë kena burrin e Malsis, kemi nusja nga Tirana, janë me shkronja shqip edhe anglisht të përkthym. Kena vallja shpatave, nusja kalmetit, dhe tjetër, kemi çiftin e valle, janë të të punume me dorës që i kam krijuar vetë, djali me fustanel, çiftin në natë, nusja nga Medvegja, nusja nga Hasi, janë edhe do të tjerë, po janë shumë. Mirë, kur jemi tash tek ngjyrat, këto fotografitë mbrapa janë, le të themi, si një tip udhërrëfyesi se cilat ngjyra duhet përdoren apo detajet pak a shumë të na udhëheqë se çfarë duhet të përdorim, këta të duhet janë përdorim. inspirim për njerëz që nuk din cilën ngjyra me përdor, për me krijua këta i kanë ngjyros gjithë familja jeme, kur kam ba kopjon të librit të parë, ja u kam lanë familjes edhe kanë ngjyros me ngjyrat si kanë dashur ata, edhe janë të familjes të mi, gjithë familja jeme i kanë ngjyros këta.